Si që dini, prej muajsh po bën në çdo samit avokatin e Rusisë së vogël. Historikisht, Serbia është konsideruar, është vlerësuar si Rusia e vogël. Po kur do njëherë? Kur do njëherë në histori? Serbia nuk ka dëshmuar më shumë se sot se ajo është një Rusia e vogël në Ballkan. Duke mos respektuar, duke mos respektuar sankcionet e vendosura nga NATO dhe Bashkimi Evropian ndaj Rusisë, duke shtruar, duke ushtruar kështu në një prapavi të rrezikshme për Ballkanin të Rusisë së Putinit. Edi Rama ka bërë haptas avokatin e Serbisë së Vogël, e Rusisë së Vogël. Ka justifikuar, ka kërkuar që tjerë ta mirë kuptojnë pse Serbia s'mund respektoj sankcionet, po duhet të qëndroj Rusia e vogël. De facto, ka justifikuar politikën e Putinit ndaj Serbisë. Ndaj dhe në këtë rast, me mbledhjen, me samitin e Bashkimit Evropian në Tiranë, merë një përgjigje fatale, shkatrimtare. Vasaliteti ti ndaj Beogradit, indirekt dhe ndaj Rusis, mbështetja që ja i ban me aleancën trilaterale, Beograd, Shkup, Prishtin, hegemonizmit serb dhe ndikimit rus në Balkan.